Vllaznia është mundur me rezultatin e ngushtë 1-0 nga El Limassol në ndeshjen e parë, atë të lutur mbrëmjen e Sentos në Çipro. Një gol i sulmuesit serb Shepović në minutën e shtesë të pjesës parë ka vendosur fatin e këtij takimi. Në fakt, ai nisi mirë për Shkodranët që patën 2-3 mundësi të mirë shënimi në minutët e para, por më pas kanë qenë vendaset që jo vetëm kanë shënuar, por edhe kanë patur disa raste të tjera të pastër shënimi. Pavarësisht kësaj, rezultati përfundimtar i ndeshjes me një gol diferencë duket se bën Shkodranët optimist. Ata besojnë te kualifikimi në ndeshjen e ardhshme dhe këtë gjë për postra një Bërdreç e kanë shprehur edhe mes fushori kryja, si dhe 19-vjeçari që debutoi në këtë ndeshje me fanin e Vllaznisë Paloka. I'm confident in the second game. Jam besim plot për ndeshjen e dytë pasi skuadra tregoi një paraqitje të mirë edhe kur nuk kishim topin në minutat e fundit të pjesës së parë. Ne bëm pressing, nuk i lejuam të bënin lojën. Ata kanë lojtarë të mirë me cilësi individuale dhe ata shënuan një gol në shtesë, por mund ta pranojmë një gjë të tillë. Duhet të ishim të vendosur në zonën kundërshtare, por krijuam 2-3 raste të mira. Skuadra bëri një punë të mirë, por shpesh duhet fat të gjesh rrjetin. Mendoj se në përgjithësi është një eksperiencë e mirë për ne dhe mendoj se në Shkodër do të jetë një ndeshje këndryshe. Unë besoj 100% në kualifikimin e ndeshjes së kthimit. Pavarësisht se është rezultat negativ vënie, por është një rezultat që e lën çdo gjatë hapën në Shkodër dhe besoj se me motivimin dhe me punën që kemi bërë deri tash, edhe mund ta kthejmë. Ne do kemi edhe lojtarë që duhet të besoj se në Shkodër nifet për tifozat dhe do të jetë një ndihmë shumë e madhe për ne. Ne do të jetë një shtysë që të arrijmë kualifikohen në Shkodër dhe të japim një kënaqësi të veçantë. Po, në të vërtetë kishte shumë emocione për mua, është edhe debutimi im i parë në ndeshje profesionale. Besoj më shumë se ç'duhet se ky ekip nuk ishte i ati niveli të ekipit ton. Ekipi jonë ishte shumë mirë më mirë, ka dërguar më dinjitet në fush. Hupëm raste më shumë se ata, por në një herë ka lidhje edhe fati. Ndeshja kthimi ndaj AEL Limassol do të luhet tetën e ardhshme në orën 21 në stadiumin Loro Briçi dhe Vllaznia do të tendojë përmbysjen, ashtu si që bërë dhe ndaj Shiroki Brieg, për të qenë ajo skuadrat që do të kualifikohet në turën e tretë të Conference League.